Na erdhën disa nga dhuratat që i kemi bërë vetes, kështu që thash le t'i hapim bashkë, se nuk do t'i lë poshtë pemës. Kështu që t'i tregoj Dysonin tim të ëndrave. Blem Dyson Motorhead V8, cord free, hassle free, po më duket se më duhet ta montoj në mur, ose du të blejmë atë mbajtsen më vete. Dhurata që i bëra unë vete si vjet është një Dyson, sigurisht, në drejt çdo vajze, që unë mos të lodhem me fshes, edhe fakti që nuk ka një prizë duket fantastike, për mua do t'jetë hera e parë për me një fshirëse elektrike të tillë, se gjithmonë kam patur në shtëpia të madhe fare që e merja kështu me vete, dhe kjo nuk e di nga hapet. Kështu duka që jam mbyllur. E krista? Kjo është e para. This is the big guy. Okay. Kjo është ajo që montohet në mur, mos gabofsha. Do të shoh një tutorial se si ta assembling, si ta bëjmë bashkë, jo ta montojmë, por t'i bëjmë bashkë pjesët. Këtu me sa duket është këmba, që përdoret për të fshirë vendin. Duket si lodra. Interesante, pas në të shumë. Kjo është priza që e karikon. Kjo vetëm pas ka pjesë të përfundokan. Okej, këto janë për pasuar divanin. Shumë entuziaste për këto. Edhe për ato vendet e vogla të skutat. Mi ta marrë si hapet. Do t'ju updateoj sa po ta... Në fakt u duka si shumë e thjeshtë, për gjithësi. Okay, nice. Që tani futet këtu me sa duket. Okay, është pak e rëndë. Super. Okay. Ka që ishte me sa duket shumë e thjeshtë që mendoja. Okay, nice. Nërsa kjo është vendi i karikimit. Këtu janë vendet për t'u montuar në mur, edhe se mbaj mend tani, kjo do t'jetë nga poshtë më duket, edhe do futet... Jo, do futet e tillë, si dje shikoni, do futet e tillë. Kështu. Dhe këtu duhet të nxjerr unë këtë fishën e karikimit. Okej, do më duhet të shoh se si bëhet kjo. Sa interesante, kanë bërë këtë këtu që ti ta vendosësh fiks aty ku duhet, edhe e fut tek kanali, këtë e fut këtu me sa duket. Dhe nxjerr këtu. Dhe e vendos këtu. Deti ku kështu. Këto dy vendet këtu i ka për këto pajisjet ekstra. Okej, për që janë të hapura. Dhe vendosen të tilla.
Ndërkohë që ti e mban në mur, këto kanë dhe vendin e tyre. Unë tani ta vendos të karikohet. Pastaj duhet t'i gjejmë një vend që ta montojmë në mur. Burri nuk është shumë entuziast që ta montojmë në mur, ose do detyrohemi që të blejmë një mbajtëse në Amazon, do të argjëm lekë të tjera tjetë për ta mbajtur diku vertikal, pra të jetë kështu si stativ. Edhe ja. Tani, le të shohim. Pra, e vejmë këtë kështu. Këtu karikohet. Nuk e dja kam vënë mirë këtë pjesën. Tje shikoni, ju nuk e dja kam vendosur tamam, më duhet ta shoh. Ta fus të pritë të shoh karikohet. Tani e vendosa tamam. Po thitet perfekt. Okej. Dhe kështu vendosur të karikime dhe së të tjetë mur. Tani hajde mbledhim këto. Qeste mas qeste, po që nejtën, si ka që të vështin. Okej, po duhet ruajtur se kujdes. Jasë na funksionoj neve dhe do t'a kthejmë, do në ruajtur gjërat. Hatëm për ca kohë, e grisa për s'kam problem. Të regoj dhe unboxing tjetër. Në fakt, tek vlogu që postovam përpara, nuk u tregova fare një youtuber e mirë, sepse si tregova asgjë. Kjo sepse po përqendrohesha shumë që t'isha ndihmuese për burrin që donte të blinte disa gjëra, sepse normalisht këtu gjithë garderoba duhet ndryshuar, prandaj për dimrin. Edhe si përfundim, duke qenë se nuk gjeti ngjyrën që na pëlqente, ai porositi online, edhe okay, thash t'ua tregoj juve para se të vi, nuk do mërzitet që i kam hapur. Okej, më pëlqeu që sa të rënda, what the heck. Në këto kështu si bazë. Do të thënë, porositi një parë lehtësisme 800, sepse në kërkimin e gjatë se çfarë firmash janë të mira si për xhupa si për çizme, vendosëm që për çizme të shkoni with a safe choice, do të thënë për me një zgjedhje të ditur, që Timberland është firmë shumë e mirë, okay, që janë të lidhur edhe kështu. Ne munduam fakt shumë që mos porosisim thjesht online, po të shkonim tek një brand apo te një dyqan, prandaj shkonte në 𝙗𝙪𝙨𝙨 edhe Dortmund që t'i provonte domethënë veshur, edhe për t'i parë që si duken veshur, ose ai pëlqen tamam apo jo thjesht nga fotot. Këto duken shumë të bukura. Qenë shumë të bukura edhe shumë të rënda. Insistova unë që t'ishin të zeza, sepse Timberlandi ka të ngjyrën e shumtuar verdh, kaf, jeshile, ulliri, por që këto qenë kanë heavy duty. Më thënë ideja që këto të rezistojnë shiut, borës. Duken shumë nice, po s'po nxjerr tjetrën. Këto janë çizme, duken cute, të zeza, I like that. Sepse në fakt po shikonim në dyqan dhe ishin gati për t'i marrë aty. Që ishin kamosh, po si gri errët, edhe shqyqyr që nuk i morëm, sepse këto të zeza që janë shumë të bukura, që janë shumë cute. I like them. Si ishte kjo? Kështu. Ishte kështu. Thot since 1973. Do thënë këtë, unë po i thoja po sikur të merje Dr. Martens, por ato nuk ishin waterproof, do të ishin thjesht kështu splash proof. Do të ishin water resistant, por jo waterproof, kështu që. Seems for the best. I forgot. Shikoni kemi dalë tek mesi qytet, më në qytet, që më në qytet. Jam gjithmonë shumë nervoze kur filloj të flas me njerëz dhe të rrotull, por që kemi ardhur këtu tek na doli burri. Kemi ardhur te ky vendi që gatuhen domethënë hot dogs. Edhe më pëlqeu herën e parë do të marr sërish, më pas shumë njerëz. Ja.
Provojmë këta. Okej. Giant. Nuk e di pse se bëjnë edhe bukën pak më gjatë. Unë këtu të ka flandi duke drirë bukë. Sa cute kjo ka më përkshme pëmin e vitit të ri. Në qënë se shumë shpejt të vlogu tjetër me siguri, do shkojmë në Shqipëri, nuk do të blejmë shumë gjëra, kështu që na duhet salë domatesh, po nga ato që janë kështu me tubet, sa ato zgjasin. Në duhet tjetër, brod, eggs, më dhen aja. Sa punduar. Marëm këta. Sa duhet tjetër tani, asë që po mundemi të kursejmë në fakt. Edhe do blejmë vetëm gjëra që na duan, por më si që thash që nuk do jemi në shtëpi, kështu që duam të mbledhim gjëra. Këtë dia që ka ajran këtu, po bëj video ndërkohë. Kemi. Wir haben alle. Po praktikojmë gjermanishten, sepse e kam mbaruar një nivel edhe duhet me fillu me fol. Jo të ajranin pje, sikur që është dhall dhe nuk është qumës për shumë, po ajrani është vetëm dhall. Ajrani është dhall ndryshe. Dhall. Po mirë, ta marrim një. Cilën marrim? Marrim atë shishën. Të shishën? Ndërkohë, po, që do e pim. Ndërkohë kjo, me zbritje 2,79 € ose pas zbritje 3 €. Thuaj që do e lë djathin. Do e lë djathin sepse do filloj kokainën se ja vlen më shumë. Seriozisht, do të thonë ndonjëherë nuk i vënë re sa kushtojnë, sepse thjesht i merr se të duhet të them djathë kështu, po 3 € i pak e vogël, do ta marrim djathin nga Shqipëria kur të vim. Do marrim valigjet më dhe po. Do marrim valigjet madhe, nuk e di ana vlerë di. 70 € sa shkonte vetëm një valigje e madhe. Tani, nëse fusim mjalt, ç'a mendon, vaj, ulliri, djath. Prit se do na duhet edhe baklavaja, se tash po e morëm do marrim baklava. Një gjel me vetë. Kaposhin ose rëm kaposhin. Kaposhin tek ajo, do e fusim kështu si kafshë shtëpiake që të na e lejoj ata. Nuk e di. Ndërkohë, 3,49 € janë me zbritje. Zbritje 10%. Këto janë këto pizzat që janë pak si më të mira, se këto pizzat kushtojnë shumë shtrenjtë të marrës në valla. Edhe do marr një me këtë 4 djathë që is my favorite. Sigurisht, me që nëse po flisim për djathin, besoj kuptohet. Do hazën pas ka marrë me çfarë kjo? Shtajne? Ky është prosciutto e funghi. Prosciutto e funghi. Okej, thank you. Ta kanë edhe paketimi, se do pagush edhe paketimin që është kështu fancy. Ç'ishte më ferë. Sa kushton ti këtë? 5 €, 6 €? Ah, se ky është seti, po. Ky është që është 60 €, po edhe vjen bashkë me këtë. Bashkë me stikën dhe mbajtsen. Stikën edhe këtë mbajtsen. Shumë cute. Filloj dhe unë, inshallah do bëjmë famshme si ajo vietnamezja që është martuar me gjerman, që nxjerr po se nxjerr si ajo burrin që i vendos to emoji nëpër fytyrë. Që janë mbledhur ta babagjyshet, sa cute janë këto, edhe këto. Shumë cute. I bi që kushtojnë nga 90 cent, ti marrim. Ku do e vendos po i mora? The husband është indinjuar sepse na kanë gënjur tek revista e ofertave e dyqanit. Që një ofertë, po nuk e kanë çuar deri në fund. Edhe nuk ekziston. Okej, prit mora si nga këto. E me zbritje? Yes, mora 4 copa. Ah, mora ti! Yes, so sweet, thank you. So cute. Ti bëjmë video, ta kemi me fakt se do hahet shkreti.